në komisionin e sigurisë, lidhemi drejt për drejt për ta ndjekur. Qytetarë që vinë nga vende të tjera, dhe fakti që vetëm 3000 prej tyre do të mund të trajtohen procesi i pritjes shqyrtimit të kërkesës për azil do të bëhet në Shqipëri tregon që le të themi diku ke 4% e kësaj sfide aktuale do të trajtohet nga Shqipëria dhe në fakt këtu besoj merr edhe një lloj përgjigje gjithë tymnaja e ngritur më kot ndaj këtij protokolli dhe ndaj kësaj marrëveshje dhe duat i bëj thirrje të gjithë antarëve të Komisionit të Politikës së Jashtme dhe atyre antarëve të këtij komisioni të cilët kanë qenë dikur hartues të traktatit të miqësisë mes dy vendeve në vitin 1995 kur është kaluar nga Kuvendi i Shqipërisë që në këtë frymë dhe në këtë lloj marrëveshje speciale që ekziston mes Shqipërisë dhe Italisë dhe mes dy popujve tan duke mos harruar asnjëherë momentet e vështira të vitit të marsit 1991, të korrikullit 1991, kur shqiptarët zbritën me mira nga anijet e transportit në brigjet e barit dhe të Brindisit, kur qeveria italiane tregoi solidaritet dhe emigriti, dhe ky është arsyeja që një marrëveshje e tillë Shqipëria mund ta firmosi vetëm me Italinë për shkak të një borxhi historik, por edhe të kësaj marrëdhënie speciale që kemi mes dy vendeve tona. Shumë faleminderit. Ju falenderoj, Ministër, kolegu Balla, për gjithë shpjegimin shtërrues, edhe pozitivitetin me cilën transmetoni disa aspektet rëndësishme të relacionit që lidhen në mënyrë të drejtë për drejtë me projekt ligjin, si nga pikpamje teknike, ashtu dhe nga komenti politik që ju takon të bëni, dhe vlerësoj shumë atë që ka thatë, ja jap fjallën me njëherë pa humbur kohë zëvendës ministrit, të mbrojtjes fjala për ju nëse keni një koment apo një shtesë të asaj çka paraqiti ministri Balla dhe pastaj besoj kalojmë në komentin e relatorit ministrit Koçi. Fjala për ju. Zoti Joti, fjala për ju. Dëgjon? Zoti Joti nuk dëgjojnë. Jo, nuk të gjojni, e keni audion të pa hapur. Tani po, besoj që tani po. Shikoj që tani mund të flisni. Të gjojni. Mund të flasë po. Dë gjojni shumë pak që do të thotë që ose duhet jeni afër mikrofonit, ose duhet përmirësoni ato equipment. Të shi të gjojni, të shi? Forcave të armatosë. Dëgjojni më mirë tani. Në fakt, zoti Balla ishte shtërues në prezantimin që bëri. Unë në fakt, thjesht po përmend disa pika që kam tu përpara. Nëse mund ndihmojnë deri diku në vendimarrjen tuaj si komision. Atëherë, ky projekt ligj ka si qëllim ratifikimin e protokollit sipas procedurës ligjore të parashikuar në ligjin nr. 43/2016 për marrëveshjen ndërkombëtare në Republikën e Shqipërisë. Protokolli bashkëpunimit është miratuar në parim, siç jeni ndjeni me vendim numër 622 datës 6/11/2023 të Këshillit të Ministrave. Natyrisht projekti akti konsiderohet një instrument i rëndësishëm në funksion të forcimit të marrëdhënieve midis fuqive Italisë si një marrëdhënie me rëndësi të lartë strategjike për Shqipërinë. Edhe pse nisma dhe propozimi fillestar për lidhjen e këtij protokolli ka ardhur nga qeveri italiane, protokollin vetvete paraqet në si të veçantë gjithashtu për palën shqiptare. Kjo jo vetëm nisur nga prioriteti që ka për vendin tonë fillimin e marrëdhënieve me Republikën e Shqipërisë si partner i rëndësishëm, siç e përmendëm më sipër, por edhe sepse objekti i protokollit lidhet me mirëmenaxhimin e flukseve të migrantëve të parregull dhe një çështje që paraqet interes edhe për vendin tonë dhe për rajonin tërësi. Sigurisht është ditur tashmë, emigracioni i parregull drejt vendeve europiane dhe veçanërisht drejt Italisë është një fenomen që përfshin dhe rajonin tonë. Si pjesë e mesdheut, i cili shpesh përveç së burimit në vetvete, i emigracionit në fjalë ka qenë edhe një zonë kalimi tranzitor për migrantë të tillë. Për sa më sipër, roli që merr përsipër Këshilli i Ministrave përmes këtij protokolli duke kontribuar në menaxhimin e emigracionit drejt Italisë, ndihmon jo vetëm thjesht këtë të fundit drejt për drejt, por edhe bashkimin evropian në rrafshin e gjerë
për përballimin e një problematike që është bërë gjithnjë më ndjeshme gjatë dekadës fundit. Rrjedhimisht, nëpërmjet kësaj marrëveshje, si primarie, vendi ynë do të rikonfirmoj pozicionin e tij si një lehat i BE-s dhe një kontribuës konkret në stabilitetin social të tij. Në këtë kuptim, aspirata që nxit dhe mbështet në perspektivë këtë angazhim të shitë ministrëve është ajo e integrimit të evropian të vendit. Siç përmendi zoti Balla, qeveria shqiptare i jep qeverisë italiane një sipërfaqe pasurie shtetërore në përdorim të përkohshëm me një afat 5-vjeçar me të drejtë të ripërtritje. Sipërfaqet gjithmonë mbeten pjesë e territorit të Shqipërisë. Gjithashtu duhet sigurohet fakti që siç përmendën prapë tash sërish zoti Balla, që të gjitha shpenzimet për zbatimin e kësaj sipërmarrje i përkasin palës italiane, e cila do duhet paguaj çdo kosto që i vjen palës shqiptare si pasojë e zbatimit të këtij protokolli. Këto detaje se si janë kryen të pagesa janë të përcaktuar në aneksin 2 të protokollit financiar, që është pjesë e këtij protokolli. Gjithashtu, lidhur me riskun hipotetik social që ka të bëjë me qëndrimin territorial shqiptar të emigrantëve të huaj, sqarojmë se në protokoll është parashikuar detyrimi i palës italiane për të akomoduar këta migrant me shpenzimet e saj vetëm brenda strukturave të ngritura në sipërfaqen e fjalës, si dhe për të kujdesur dhe garantuar se ata mbeten brenda këtyre strukturave. Gjithashtu, risqarohet edhe një herë, pavarësisht se ishte shtrëngu te zoti Balla, që numri i migrantëve brenda territorit brenda kësaj strukture do të jetë nuk do të kalojë numrin 3000 vetëve. Dhe këta 3000 natyrisht duhet të largohet dikush që të plotësohet vendi nëse do ketë nevojë gjithmonë. Gjithashtu në rast mos respektimit të detyrimit nga palë italiane, siç e theksuan edhe më sipër, palë italiane ka të drejtë, palë shqiptare ka të drejtë të denoncimit dhe zgjidhjes protokollit në çdo kohë. Projekt akti paraqitur për miratim është në përputhje me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, Ligjin nr. 43/2016 për marrëveshjet ndërkombëtare të Republikës së Shqipërisë. Projekt ligji propozon ratifikimin e protokollit në përputhje me nenin 121 të Kushtetutës dhe me nenin 17 të ligjit të sipër përmendur. Në kuptim të nenit 121 të Kushtetutës, ratifikimi është i nevojshëm për arsye të protokollit, i cili implikon çështje që lidhen me vendosjen në përdorim për një kohë të kufizuar palës italiane të një sipërfaqe pasurisë shtetërore shqiptare. Sidoqoftë, pavarësisht karakterit përkohshëm, fakti që çështja ka të bëjë me dhënien në përdorim të një sipërfaqe pasurisë shtetërore, qoftë edhe për një kohë të kufizuar, kërkon detyrimisht miratimin e kuvendit në kuptim të dispozitës kushtetuese të mësipërme. Gjithnjë si një element i lidhur pasgjithshmërisht me çështjen e mësipërme është dhe fakti se në këtë sipërfaqe, për kozgjatën e protokollit do të ushtrohet jurisdiksion italian dhe për këtë arsye, rrjedhimisht është domosdoshëm ratifikimi nga ligjvendësi. Për këtë projekt akt kanë kontribuar Ministria e Mbrojtjes, Shtabi i Forcave të Armatosura, Ministria e Drejtësisë, Drejtoria e Policisë, Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme, Ministria e Financave dhe Ekonomisë, Ministria e Brendshme, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Me miratimin e këtij projekt ligji nuk krijon kosto financiare për buxhetin e shtetit. Sa më sipër nisur nga fakti i rëndësishëm i forcimit të marrëdhënieve midis vendeve të Shqipërisë si dhe marrëdhënieve me rëndësi të lartë strategjike për Shqipërinë në kuadrat të luftës kundër emigracionit pa rregull në funksion sigurisë publike dhe mbrojtjes për Shqipërinë dhe rajonin. Gjithashtu nisur nga fakti që nisëm në një aspekt më të gjerë ndihmon dhe Bashkimin Evropian për përballimin e një problematike që është bërë një gjithnjë dhe më ndjeshme gjatë dekadave të fundit dhe rikonfirmimit të pozitës së Shqipërisë si një lehat i BE-s dhe si një kontribues konkret në stabilitetin e tij. Ftoj miratimin e këtij projekti ligji. Faleminderit. Faleminderit zotit zëvendës ministër, fjala për ministrin Koçi dhe pastaj është i hapur komisioni për pyetje dhe diskutime. Petron. Po, faleminderit zonja kryetare. I nderuar zoti ministër, të dashur koleg, përfaqësues të ministrive të ndryshme që jeni prezente në këtë mbledhje online, së pari dua të theksoj që jam
te prinderuar që jam relator në çështjen e shqyrtimit të kësaj marrëveshje mes Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Italisë për sa i përket çështjeve migratore, për cilat Italia mban një peshë të jashtëzakonshme në raport me gjithë Evropën. Praktikisht Italia mbron Evropën nga kriza që i sjell ky fluks migrator që pothuajse është aktiv gjatë gjithë vitit, por sidomos në periudat e nxehta të vitit. Dua të theksoj gjithashtu që ky është një akt i madh mirënjohje që ka Shqipëria për Italinë apo shqiptarët për italianët. Mos harojmë jo vetëm vitin 91, por Italia ka qenë një partner e pazëmbësueshme në përballimin e shumë sfidave që ka kaluar Shqipëria pas vendosjes së demokracisë. Shumë, po themi, infrastruktura shtetërore të cilat jo vetëm ishin të varfra nga trashëgimia, por sidomos të shkatruara nga disa ngjarje të rënda në Republikën e Shqipërisë, janë ringritur falë dhe ndihmës së Italisë. Tu duhet përmend ushtrin, policin, gjyqësorin, por edhe infrastrukturën edhe shumë fusha tjera të zhvillimit të Shqipërisë tonë. Nga ana tjetër duhet theksoj që kur diskutohet kushtetueshmëria, pa dyshim që s'ka asnjë lidhje me shkelje kushtetuese, kjo është një dhënie në përdorim dhe besoj ata që kuptojnë pak nga jurisdiksioni e kuptojnë ndryshimin mes dhënies përdorim dhe dhënies në pronësi të një sipërfaqe toke, por nga ana tjetër dua të them që kjo marrëveshje është në lartësinë e asaj që quhet kushtetuta e mirënjohjes. Kushtetuta e mirënjohjes është shumë e rëndësishme edhe në marrëdhëniet mes shteteve. Dhe këtu dua të kujtoj gjithashtu që kjo marrëveshje nuk i ngjan fare as kohës kur në Shqipëri u vendos misioni Alba në 97-ën dhe as marrëveshjes që Shqipëria e Sali Berishës bëri me Greqinë për det. Pra janë gjëra krejt të ndryshme, janë histori krejt të ndryshme. Dhe askush nuk do ta përdorë këtë marrëveshje për të larë mëkatet e skaluara në marrëveshje që kanë bërë me palë të tjera. Nga ana tjetër dua të theksoj që Italia është një nga shtetet e cila investon në Kosovë duke qenë pjesë e rëndësishme e KFOR-it dhe shpeshherë duke patur dhe leadershipin në KFOR. Gjeneralët më të mirë të Italisë kanë qenë her pas here në drejtimin e këtij misioni jetik në Kosovën tonë. Prandaj edhe një herë kjo marrëveshje është një shprehje e një mirënjohje kombëtare për Italinë. Nga ana tjetër dua të theksoj që historikisht në vitet më të vështira, Italia ka qenë e vetmja dritare perëndimore për shqiptarët. Dhe dua t'ju kujtoj të gjithë kolegëve që kjo marrëveshje është edhe në funksion evropian. Nuk është thjesht një çështje e një marrëveshje dy palëshe, pavarësisht se juridikisht është një marrëveshje mes dy palëve. Është në funksion evropian. Me këtë investim Shqipëria sërish mbron Evropën nga flukset migratore, të cilat e ritheksoj edhe një herë, nuk shkaktojnë krizë vetëm në Itali, por krizë në të gjithë Evropë. Mos harojmë që ka vende në Evropë që nuk pranojnë asnjë lloj emigranti nga jashtë. Kështu që ne jemi solidar në këtë rast me Italinë, po jemi solidar edhe me vetë Evropën dhe kjo tregon edhe një herë që ne meritojmë këtë stat ku jemi në procedurat e integrimit evropian dhe besoj se me këto lloj aktesh i tregojmë gjithve që meritojnë edhe shumë. E theksoj edhe ministri që në qendrat e pritjes nuk do të ketë asnjëherë 3000 e një persona. Do të ketë vetëm deri në 3000 dhe vetëm sa herë të zvoglohet ky numër, do të ketë mundësi të krijohet hapësirë për të plotësuar deri në 3000 nga fluksi migrator që shkon drejt Italisë. Kështu që nuk do të ketë asnjë lloj pasojë, mendoj, përsa i përket sigurisë apo aspekteve sociale në Republikën e Shqipërisë, por me gjitha të duhet theksoj që kjo nuk është vetëm një mirënjohje politike e shqiptarve për Italinë, është dhe një mirënjohje shpirtërore, është një mirënjohje e cila besoj unë është në lartësinë e historisë shumë shekullore që është ndërtuar me shumë ndjenjë mes të dy popujve dhe mes dy vendeve tona, pra mes Italisë dhe Shqipërisë. Kështu që ftoj të gjithë kolegët anëtarë të këtij komisioni ta votojnë pa asnjë rezervë
këtë marrëveshje mes Republikës së Shqipërisë, që tashmë ka kaluar në qeveri pas firmasjes së dy kryeministrave dhe pret edhe ratifikimin në parlament. Faleminderit zonja kryetar. Faleminderit ministri Voçi, e vlerësoj shumë atë çka that Petro, nuk dua t'i heq asnjë presi dhe bëj asnjë koment sepse ishit krejtësisht i qartë dhe i saktë në atë që the, që that. Unë do të kisha dashur të ftoja kolegët nëse ka në një pytje apo koment, shikoj kolegun Gjafaj që ka nevoj të pyës, edhe kolegen jo, nuk shikoj kolegun Krashi që të kërkon të pyës, kolegen Konomi, shikoj dhe kolegun Krashi, po kërkoj ndjes. Mirë, Etjen, fjala për ju, pastaj kolege Konomi dhe pastaj kolegu Krashi. Fjala për ju. Unë faleminderit kryetare, do të falenderoja ministrin e brendshëm dhe zëvendës ministrin e mbrojtjes për prezantimin e tyre, i cili ishte tërësisht ezaurus për besoj për gjithë çështjet kryesore sa i përkasin dhe sigurisht edhe kolegun Koçi për komentet e tija. Ne të gjithë kemi jetuar dhe përjetuar atë periudhë të historisë vendit tonë, veçanërisht atë që është më e freskëta, që nga viti 92-97 dhe sigurisht pastaj edhe ndihmën e mëdhenjshme të Italisë. E besoj që duhet edhe bërë ndonjë pyetje. Ne jemi të qartë, unë kam lexuar personalisht protokollin e bashkëpunimit në këtë drejtim, por do kisha një pyetje për ministrin e brendshëm ose kryeministrin e mbrojtjes për të sqaruar diçka në funksion të atyre që janë kompetencat e këtij komisioni dhe në funksion të asaj që është e drejta publike dhe e mira publike e informimit, pasi ka pas shumë dezinformacion lidhje me këtë protokoll. Dhe pyetja ime ka të bëjë me faktin që kjo është komentuar shpeshherë si marrëveshje sekrete. Do doja të dinim të gjithë këtu, të gjitha ato institucione apo agjensi të cilat janë përfshirë në këtë proces, i cili, duke qenë që kemi të bëjmë me një marrëveshje ndërkombëtare, kalon në halka sektoriale teknike përpara se pastaj pas miratimit qeverisë të kalojë procedurën parlamentare. Pra pyetja ime ka lidhje me agjensitë apo entitetet e ndryshme shtetërore, cilat kanë marrë pjesë në negociatat për këtë marrëveshje. Faleminderit. Mirë, mendoj që të mbledhim komentet dhe pyetjet e gjithë kolegëve dhe pastaj fjalën ja kalojmë zëvendës ministrit. Kështu që fjala për ju, kolegë ekonomi. Ndërkohë që ju po ndiqni zhvillimet e mbledhjes së këtij komisioni online, të nderuar shikues, do të lidhem me kolegun Ergys Gjençaj sepse Partia Socialiste ka mbledhur grupin parlamentar.